Muhabetin e parë që e bëjmë me vëllezërit tanë këtu në këtë vend është ankesa e tyre për numrin e pakët të atyre që agjurojnë dhe numrin e shumë të atyre që nuk agjurojnë. Dhe e ndin veten ngusht, e ndin veten keq. Unë i them juve që jeni të pranishëm, edhe atyre besimtarëve tjerë që agjurojnë, ktheje fotografinë nga e mbrapa. Është gëzim që ju agjëroni. Është gëzim që ju faleni. Është gëzim që jeni besimtar në këtë mes të njerëzve që nuk e njohin fenë sa duhet. Në këtë mes ku njerëzit i kanë praktisë obligimet kërshi Allahu subhanahu wa ta'ala. Andaj, ne duhet gëzohemi për ju që jeni, sepse ju jeni shpresa e këtij vendit. Dhe pasi që ju jeni, kjo është garancë se kjo fetë do të vazhdonë dhe do të lulëzonë me ndihmën e Allahut dhe gjelarë. Kësa fjallë time, jashtoj edhe fjallë që ma tha pak më herët. Haxhiu tha, kër ju shof ju e gëzohen, se kjo fetë do të vazhdonë në këtë vendë. Po, i them ati agjibabës edhe i them juve edhe gjithë besimtarve që e praktikojnë dhe atyre që nuk e praktikojnë fenë. Kjo fenë, kjo islam, ka një ardhëmëri të bujshme në këto vende. Do t'i kthehet lulëzimi kësaj feje dhe do t'depërton në mendje dhe zemët e bijve të këti popullit e deshtën disa qarqe apo nuk e deshtën në ta. Pasi që, këthimi i rinis në fej është argumenti im më i madh se islami është një fej që do të depërton në mendjet dhe zemët e popullit ton, ashtu si që ka depërtuar para 5 shekujve dhe 6 dhe shumica dërmua se këti popullit është bërë musliman. Dhe për këtë shkak në vend se të mërzitemi, na duhet të gëzohemi. Dhe lejoni që në këtë fillim të këti fjalimi tim të bëj vetëm një paralel të shkurt dhe të vogël për të ngjallë shpresën dhe për të shtuar vullnetin dhe elanin e kapjes për këtë fe dhe thirrjes të tjerëve në këtë fe. Çka thot Abdullah ibn Mesudi radiallahu anhu? Thot isha një e pesta e islamit në Mekë. Kur filloi thirrjen e Islam pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, Abdullah ibn Mesudi ishte i pesti njeriu që u bë musliman. Ishte bë para ati Khadijeja radhiyallahu anha, Ebu Bekri radhiyallahu anhu, Ali radhiyallahu anhu dhe pastaj Abdullah ibn Mesudi radhiyallahu anhu. Një e pesta e Islamit. Para mendoni se e kanë ndjej vetën. Sa vështirë ka ardhur. Sa ketë është ndi kur ka pa shumicën dërmuese të Mekës i dhujtarë. Adhuronin statuja gdhendura prej gurit të drurit. 360 statuja ishin në qave, e këta adhuronin Allahun një dhulgjelal. Gjendje e vështirë. Mirë po, ata nuk e humbën shpresën. Ata nuk u mërziten nga realitet i hidhur në cilën jetonin ata. Madje, kur edhe filluan të rysnit të shtohen musliman dhe kur filluan ata të bëhen një numër pak sa më i madh, po përsëri i vogël, dhe erdhi Khabab ibn Arith radiallahu anhu te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, i cili ishte i mbështetur në muret e Qabes, dhe i tha, o i dërguari Allahut, a nuk i lutesh Allahut për ne, a nuk kërkon ndihmë te Allahu për ne, a i shikon vuatjet, trysnit, telashet, presionet që ne bëjnë ne, nuk durot kjo gjendje. Që i tha Muhammedi sallallahu alaihi wasallam? Kane fimen, kane kablekum, në popujt para jush, mirej besimtari, i gropohi gropa, dhe futej në te, dhe i nxjerej mikura dhe mishin nga eshtrat e ti, madje prite dhe qaj nga mesi i kokrës deri në fundin e këmbëve të tyre, për të larguar ata prej fes,
por nuk i largon të kjo trysti dhe kjo presion dhe kjo maltretim dhe kjo masakrim nuk i largon të ata për i fejs. Dhe pasta që i tha? Tha pasha Allahum. Allahu do të plotëson këtë fej. Gjersa do të thonë njëri unë nga san aja në Hadramaut dhe nuk do të këtë frikë asë këndë përveç Allahu dhul Gjelal dhe ujkon përshka këtë dhenve të tia. Dhe të presen Allahu këtë fej dhe të përton këtë fej, kjo fej gjithë kun dhe gjithë kun. Që që shikoni këtë paralel, atë gjendje të sahabëve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam me njerin më të mirë fytyrën e tokës. I kishin këto ngushtica, peripeci dhe vështirësi, por ato nuk u bën pengesë për punën e tyre. Për kundrazi, u ashtuan vullnetin e adhurimit të Allahut dhe thirrjes së njerëzve në fe, dhe pas një kohë shumë të shkurtër, nuk shkuan as 23 vjet dhe ja shpalli Allahu xhelal pejgamberit sallallahu alaihi wasallam surën e quajtur suratul Nasr. Sureja që flet kapitulli që flet për fitoren dhe i tha Allahu dhu gjelal Muhammedi sallallahu alaihi wasallam idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nase yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. E kur vjen dhima Allahut dhe fitoreja e qojsh njerëzit turme turme duke u futur në fe, atër ti madhëroj dhe falëndroj Zotin tanë, e kërko falje për ti, se ai është që e pranon pendimin tanë. Shikoni? Nuk zgjati shumë erdhi mishje dhe u realizu. Ajo që i premtoi Allahu dhe në haxhin lamtumirës dhe në hutbën lamtumirës, thënë dietarët e biografisë për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, kishte 124.000 sahabe që kishin marrë pjesë për në gjuar hudben lartë të mirëse, edhe sa e sa musliman të tjerë, të cilët nuk arritën të kryin haqin atë vit me Muhammedin sallallahu aleyhi wasallam.